Për afronjor, prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla pati një takim me drejtorin e policisë së Tiranës Ardian Çipa. Takimi u zhvillua në drejtorinë e policisë së Tiranës, ndërsa bëhet me dije se tema e bisedave ndërmjet dy titullarëve ka qenë bashkëpunimi institucional si dhe operacionet e fundit ndërmarrë nga policia e kryeqytetit. Burime pranë policisë thanë se Lalla dhe Çipa kanë diskutuar dhe mbi hartimin e dosjeve hetimore për këto operacione, si dhe rritjen e nivelit të bashkëpunimit mes dy institucioneve. Nga kryeprokurori Adriatik Lalla është kërkuar që nga oficerët e policisë gjyqësore të plotësohen në mënyrë korrekte kallëzimet e bërë nga uniformat blu, që prokuroria të ketë mundësi të hetojë dhe të dërgojë para drejtësisë çdo shkelës të ligjit. Ndërkohë, kreu i policisë së Tiranës garantoi bashkëpunim maksimal me organin e akuzës, si dhe sigurimin e provave për prokurorin në mënyrë që hetimi të mbyllet në një kohë të shkurtër. Ndërsa mendohet se një pjesë të mirë të diskutimit mes numrit 1 të akuzës dhe drejtorit të policisë së Tiranës ta ketë marrë operacioni fund marrëzisë. Burime pranë policisë bëjnë me dije se në takim është diskutuar dhe mbi ndërtimet pa leje apo edhe trafikun e lëndëve narkotike si dhe pastrimin e parave.